Historia e vërtetë e Partisë së Punës së Shqipërisë me autor Kastriot Dervishin është vijimi punës studimore të vëllimit të parë të kësaj historie mbi të majtën shqiptare, një periudhë që përfshin 1924 deri në vitin 1944. Kjo pjesë e dytë është dhe më e rëndësishmja e historisë së Partisë së Punës së Shqipërisë sepse drejtoi Shqipërinë, vendin tonë prap për 46 vite. Një histori e cila pati një ndikim shumë të fortë edhe pas rënjes së komunizmit. Po pse? Cila është arsyeja dhe a ndodhi kështu edhe në vendet ish-komuniste të Evropës lindore? Me Fari Balliun do të bisedojmë pikërisht mbi këtë libër, Historia e vërtetë e Partisë së Punës së Shqipërisë dhe një bisedë sigurisht plot ide. Hera e parë që po studiohet e majta shqiptare në tërësi, zoti Balliu, dhe çfarë përmban ky libër? Ky është një libër sfidant në shumë pikpamje. Për të majtë gjithë është folur edhe ka pasur përpjekje herë serioze, herë të cekta, herë të thella. Por kjo është historia e vërtetë e Partisë Punës, asaj partie që dominoi për gati gjysmë shekulli jetën shqiptare dhe përcaktoi fate të qindra mira njerëzve. Kështu që me një shifër me prej 500.000 dokumentash, autori tashmë i afirmuar si një historian me drejtësi dhe ndërshmërin që mund ketë Lazeri, Kastriot Dervishi. Me këto 500.000 dokumenta i ka arrit të formuloj historinë e vërtetë Partisë Punës. Pikërisht ato, atë pjesë që ka munguar, atë pjesë që është deformuar, atë pjesë e cila ka fshehur gjurmët e krimit të këtij pushteti të egër monist. Ky libër është një libër që të trondit dhe jo vetëm ata që nuk kanë ndjeni për këtë histori, por veçanërisht ata të cilët kanë qenë pjesë e kësaj historie dhe që nuk e kanë kuptuar se çka ndodhi me partinë e tyre që vriste çdo 5 vjet nga një antar byroje, nga një grup armiqësor, pra vristin shokët njëri tjetrit. Po, si mendon, cilët janë ata element që bëjnë këtë parti të ketë ende një rol ndikues në klasën politike shqiptare në këto 30 vite, edhe pas rënjes së komunizmit pra? Partia Socialiste nuk pati proces ndryshimi, pati vetëm proces formalizimi nga një emër në një emër tjetër. Është po ajo parti, po ajo kontingent, po ata njerës, edhe kur mungojnë ata janë bitë e tyre, dhe këshu që është një trashëgimni e pa korigjuar, e pa kolauduar për kushtet të reja kapitaliste dhe për alianca dhe zhvillime politike të tjera. Po jemi ndryshe nga shumë vënde komuniste, sepse nga dy gjëra shumë të rëndësishme, shumë themelore. Një, këtu nuk pati goditje të nomenklaturës së sigurimit të shtetit. Shumë nga bashkëpunëtorët janë ministra në të gjitha partitë. Shumë nga aktivistët e rëndësishëm të jetës politike shoqërore në gazetari, në kështu, vinë prap nga bashkëpunëtorët e sigurimit. Dhe e dyta që është më e rëndësishme, këtu nuk ka pasur kur goditje reale të faktorit të huaj i cili ka punuar me mishe, me shpirt, me fonde dhe programe kundër pavarësisë dhe fuqisë të vendit. Kjo është dhe një punë që i shërben kujtesës kombëtare, zoti Balliu. Falenderoj për këtë studim të mirë. Edhe ju, faleminderit.